Artan Hoxha, një intelektual me angazhim të hershëm politik dhe publik, është kandidatura zyrtare për presidentin e ri të Shqipërisë, e propozuar nga shumica e djathtë. Kandidatura e zotit Hoxha pritet të votohet në raundin e 4 që do të zhvillohet të hënën në kuvend dhe që sipas kushtetutës kërkon një shumicë të thjeshtë prej 71 votash. Tre raundet e tjera që kërkonin zgjedhjen e një presidenti konsensual me 84 vota dështuan, pasi opozita nuk dha konsensusin e saj për kandidaturën e juristit dhe diplomatit Jezair Zaganjori. Artan Hoxha, 48 vjeç, ka qenë në vitin 1992-1993 ministri i tregtisë dhe më vonë nuk u përfshi më në administratën publike. Nga vitin 1997 ai ka qenë drejtues i Institutit të Studimeve Bashkohore, institut që ka dhënë ndihmës të gjatë në hartimin e shumë ligjeve të rëndësishme në vend. Artan Hoxha një edhe për angazhimin e tij në dhënien e opinioneve mbi ngjarjet dhe zhvillimet politike ndë ekonomike në vend. Kandidatura e zotit Hoxha u propozua nga shumica e djathtë të dielën në mbrëmje gjatë rrezës së bisedimeve të partive parlamentare, kur veç kryetarit të opozitës Edi Rama dhe kryeministri Sali Berisha ishin të pranishëm dhe kryetari Lëvizje Socialiste për Integrim Ilir Meta dhe kryetari Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtim Idrizi aleat në qeverisje. Në përfundim të rrezës, kryesocialisti Edi Rama refuzoi kandidaturën e zotit Hoxha, pasi siç u shpreh ai është një emër i dal nga oborri i pushtetit. Për zgjedhjen e presidentit, Kushtetuta e Shqipërisë parashikon 5 raunde, 3 prej të cilave kërkonin 84 vota nga 140 që ka kuvendi, ndërsa 2 raundet e tjera kërkonin një shumicë të thjeshtë prej 71 votash.